Policia e Kosovës shtoi numrin e forcave para ndërtesës së ish-komunës paralele në veri të Mitrovicës, ku rreth 100 punonjës së saj protestuan mëngjesin e kësaj të hënë. Rreth godinës janë vendosur shiritat që i pengojnë ata të hyjnë në zyret e tyre të punës. Kemi ardhur të punojmë dhe jo për të protestuar. Rreth 1700 punëtor kanë mbetur pa paga, ndërkohë që askush nuk na ka informuar për asgjë, tha për Agjencinë e Lajmeve Kosova Press njëri prej pjesëmarrësve në protest. Protesta u zhvilluar para objektit një ditë më parë. Institucionet e qeverisë vendosën stemën e Republikës së Kosovës, ndërsa më herët ajo përdori nga strukturat paralele të komunitetit serb në veri. Në atë godinë u vendos tabela që tregon se aty gjendet departamenti për patentat e drejtuesve të automjeteve, i cili funksionon në varësi të Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Ndërsa në Leposavić, në godinën ku më parë ishin zyrat e ish-komunës paralele serbe, u vendos tabela që tregonte se i përket institucioneve të Ministrisë për Komunitetet dhe Kthim dhe Ministrisë së Bujqësisë, Spylltarisë dhe Zhvillimit Rural. Më herët, kur qeveria e Kosovës vendosi mbylljen e këtyre godinave, tha se ato institucione funksiononin në drejtimin e Serbisë dhe si të tilla cënonin kushtetutshmërinë e vendit. Ky aksion u kritikua nga Bashkësia Ndërkombëtare, e cila e quajti veprim të njëanshëm dhe të pakoordinuar me partnerët.